Punimet e nisura prej 2 muaj shpëri konstruksionin e shkollës së mesme Siri Shaplo. Në Gjirokastër ka nasur në kundështimin e klerikëve ortodoks, sipas së cilëve janë brenda territorit të pronave të kishës së kryeengjëve. Ata pretendojnë se bashkia Gjirokastër nuk ka marrë leje për ndërhyrjet restauruese për krijimin e ambienteve sportive në shkollën e mesme. Ndërkohë që kërkojnë të bllokojnë edhe hyrjen e besimtarëve në këtë objekt kulti, rruga drejt të cilit kalon pikërisht përmes oborit të shkollës së mesme Siri Shaplo. Neve klerikët ortodoks jemi të indignuar nga mospërfillja e autoriteteve vendore, të cilët pa na pyetur fare si pronar të ligjshëm të këtij trualli, kryejnë punime për të ngritur kalçeto, ku dëgjon, përse i kanë iderat e tyre, po neve këtë trual që kërkojmë e kemi të njohur me vendim gjykate në prill të 94-s. Dhe ende është në shqyrtim në Komisionin e Kthimit të Pronave. Ne nuk kërkojmë asgjë tjetër përveç kthimit të këtij trualli në identitet, ashtu siç kemi bërë, ne kemi nënshkruar edhe një peticion që ja kemi drejtuar kryeministrit. Klerikët ortodoks kanë hartuar një peticion drejtuar kryeministrit Rama dhe Këshillit të Bashkisë Gjirokastër, ku kërkojnë anulimin e punimeve. Sipas tyre, në sipërfaqen ku po ndërtohet kalçetoja, kanë qenë varrezat e vjetra të besimtarëve ortodoks, ndërsa vetë shkolla, sipas klerikëve, është e ndërtuar në territorin e kishës. Drejtuesit e bashkisë Gjirokastër sqarojnë se ky trual nuk i është